Mirë më gjësë edhe njerë, jemi me Eku, e kuela me kuna mbeti, me qënësë është ditë e martë, ndërkohë që sot kjo e martë do tjetë vërtet shumë speciale, pasi kam këna që në tavolinën tonë të debatit, në tavolinën tonë të diskutimeve të kemë uh, një personajë që cili mërët shumë me fëmija, të organizon eventet më të mdha dhe më të bugrat të cilat kanë të bëjnë gjithmo me provimin e fëmijive shqiptarë, jo në Shqipëri, jo vetëm këtu, jo vetëm uh, Kosovë po ashtu, por në të gjithë botën, e venimente jashtë zakonishtë në me Albana Aqakshirin, e cila është producente e këtyre eventeve, Albana Mir mirësoj dhe mirë mëgjes. Mirë mëgjes, mirësoj gjitha besit. Mirësoj dhe nga Korqa. Falem derit. Si e le Korqën? Korqën e lash në pritje të sinës pramverës, me pak reshe shiu, por gjithës e shumë speciale dhe romantike një korqish. Si gjithë moshit e ti bukur. Ndërkohë kemi një mbretëresh, moj, kemi një mbretëresh, se si thënë do të princesh, apo o si ke qefti? Si ke qefin, më thuaj. Princesh. Oke, okay. kemi një princesh të vogël, <laughs> që shihni që nga zëmë, tavullinë nga marë gjithë, bugurin e studio sot, e cila po ashtu është pies e evenimentet të t, të kaluara, dhe Albana të në tërgoj më shumë pra pikërish për gjitha këto evenimente. Albana, i radhës është një eveniment e jashtë zekonisht i si madhë, më the, do të, të mbajët në Turqi? Po, Unë jam duke organizuar për herë të parë një garë në për fëmi, mm -hmm. Golden Star Kids, mm -hmm. në Antalja në Turqi, për një javë nga 3 dhe 8 april, ku do të ketë shtetet të ndryshme, mm -hmm. fëmi nga 5 dhe 15 vjeç të shtetet mm -hmm. ndryshme, që do të garojnë është një kompeticion arti, e, modelingu edhe talenti një kosisht, mm -hmm. ku do të garojnë në gjinit të ndryshme të artit skenik të modelingu të padushim edhe Pop, sigurisht talenti. Po pëse në Antalja dhe jonë Shqipëri, bifjala? A, po, Antalja pasi është të kryë qytetit turizmit, mm -hmm. ka shumë mundësira, përsa i përket infrastrukturës, edhe duhet thoja edhe këtë, sigurisht Shqipëria ka vëndet mrekulushme, por ne kemi një problem, sepse biletat për të erdo në Shqipria në shumë të shtrejnëta. E kuptoj. Kurse mundësia në Antalya është me madhe, është një vënd që është promovuar turizmi në shumë dekada, edhe është një mundësi e mirë, uhum. edhe janë Nga sa vëndë të botës vinë në fëmijët? Rëtë 27. 27. Europiane zakonisht? Europiane, botërore, edhe nga Afrika, nga vëndet e Balkanet, sigurisht konkurent vinë, apo një për uh, Jo, jo, nga disa për shtetë, për mm -hmm. shumë dhe Shqiprin përfajcon Rajna, bashkë me, bashk me një vajz nga mm -hmm. me Alionën nga Berati, kemi mm -hmm. sigurisht përfajcues nga Kosova, nga Macedonia, me qënë unë drejtoj një agjensi spektaklesh dhe organizoj spektakle për fëmi dhe të rritur, organizoj spektaklin Miss dhe Mr. Children mm -hmm. në gjithë trevat ku ka Shqiptar mm -hmm. dhe mandej fituesit e kësaj gare përfajtsojnë Kosovën, Macedoninë, Shqiprinë apo Malinë e Zi në gare atë rotishme. Në gjithë botë dhe më pasë, e kuptova. Kjo është ideja. Ndërkohë, Rajna, qëfar Shpimi ka fituar? Best talent. Best talent, po qëfar e talentuar ti? Për violinë. Po si s'na e more për violinë. Na bëje pak artë të sot. Kue ka fituar Shpimi, Rajna? Në Gjergji. Rajna është fituse e të shmimit e madhë në një garë të madhe botërore në Gjorgji, kemi qërë në Tbilisi se bashkë me Rajna dhe disa fëmijë të tjerë në World Racing Star, uhum. është një garë, një kompeticion shumë i rëndësishëm dhe të shmimin me shumë të fëmive të talentuar të botës e ka rëmbyër pikërisht të voglushja jonë, është Rajna Bilbili, është një vajz nga Tirana, ajo është në zënë se shkollës Jordan Misja, edhe sigurisht që meritë uh, për talentin e kanë dhe mësuesit, uh, të cilët kanë punuar me Rajnën, edhe Rajnën mund të bëjt ndosha dhe një falenderim për mësuesen e sajtë violinës. Po, pa tjetër. Si që vetë mësuesja? Uh, pra më vera tego. Do më është gjithë merita e pranverës, Se ti ke dalë super talent botëror Kjo është ideja, në violin Ndërko, qërë do të thoja, nga Shqipëria Po ashtuja në marrë shumë shumë të tjera Po, nga... sigurisht në garën që kemi qënë në Gjorgji po? në të e math në rang botëror E ka fituar Eralt Ibrahimi Një djalë dhjetë vjeqar Nga Ferizaj, nga Kosova mm -hmm i cili ka qënë djali mi bukur edhe mi veçantin në mes garuese. Pa ishtë për bukurin, se këto janë për po, Rajna ka për talent. Rajna po. është për talentin, po. sigurisht Rajna ka konkuruar dhe si modele, mm -hmm. dhe është vlerësuar dhe me të shmim si modele, mm -hmm. Little Princess, Shishy. por në fakt, të shmimi mi rëndësishë mi madhi, është ky, Best Talent, Grand Prix Supreme, Best Talent. Që është... Me i madhi i kompeti... po, gjithë spektakles? Po, do më thënë është tre janë vëndet e para, mm -hmm. janë fitusja kryesore, Missy dhe Mystery dhe vetë shmimi talentit. Pa njësa kemi marrë në vete, se përdukës marrë që kështë shumë. A, gjash shmime Por kemi marrë. Po ka shmime kemi fmita. Në fakt, unë në sërë që shkoj me fmi në garat në jam shumë e privilegjuar, pas i fmi shqiptar, gjithmonë këthejn me të shmime shumë të rëndësishme, mm -hmm. edhe kjo sepse ne kemi atë tharmin e një ratës e shumë bukur, është mm -hmm. një nejthemi me krenari, pa, pa, ne, krenari duham ja, madhën, pak që <laughs> Por, Ka përshu fakt, se janë këta që bëvizë, në? Në fakt, flasë për fëmijë, gjithmonë, jo për në ebesi. Po pra. Kështu që, pra ndaj ndi mirë, ndi shumë krenare, unë në këto gara jam dhe pjesë e juristë ndërkomtare, mm -hmm. sigurisht mua nuk me lejoj të votoj për fëmijët, për, po, për shtetin tim, por gjithmonë shikoj që votime të antarve tjerë të juris japim vota maksimale, sepse dhe performansa edhe paracitja dhe gjitha elementet mm -hmm. bashkojnë bukur dhe sirin elementet veçantë në sken të gjithë këture fëmive. Si për më pra, bohen, kjo është një pjesë më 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 pak më se më më pas më më E po me miset, shminimi. miset, princeshat po, janë kështu po. delikate. Delikate, komplet. Ka është delikate, jemoj. Ja me ja, nuk është kështë gëzë shkatët. Po. Si, do më sindikon në promovimin e vetë shtetit tonë, pasi në në tërsin ve kemi mangësia, e shumë të më dhatë do të thërë në promovimin e fëmive. Pra, duhet kujtoj që kemi uh, fëmi 5 vjeqarët e cilët kanë thyrë dhe ligjet e, e natyres duke ditur një orë planete dhe kujtë ju që do më thënë, janë fëmi të përveçanë, gjeni do doja thoja, po ashtu kemi gjeni në shumë fushat e tjera, në veglat muzikore, apo në gjutë të huaja, do më thënë, po, po kemi një Unë në fakt do të përndushë nga po. Do të silë rasin në fakt sepse në garat ndërkomtare, sigurisht që gjua bazë është anglishtja, po, po, po. edhe ju ishë duke folur për pikërish për gjuën, do të silë rasin e Lukas Sheut, një djal nga Qorovoda, i cili mm -hmm. një vitë më parë ka fituar të shmirën e madhë, festival model e talentuart, në Antalya në Turqi, një garë me 50 qëtetëve të botës. Uh, Lukasi, për vetë se ishte një djalë shumë i bukur, e ka bërë për vetë e jurim edhe me, me mënyrën se si prezentoj i pikër ishte ato kanionet e bukrat të skraparit, uhum. por duke prezentuar edhe presidentin e Republikës, sepse i tha vëndime shumë i njohër, për kanionet, për akin, por dhe për presidentin e Republikës dhe atër, gjithan të arë teorisë duke thamë, përna e të regojnë që kush është kjo, në një anglisht e perfekte. Perfekte, në moshën? Po, në moshën, 12 vjeqë. 12 vjeqë. Një djarë, 12 vjeqarë, në një zonë të vogër, në fundë fundit, mm -hmm, po, po të që një qytetë i vogër, mm -hmm. një themi një zonë që mundësirat nuk janë kajtë më dhe, si që më tjetë në qytetet si në Tirana, apo në korçën time, Kështu që jam djerë mirë dhe në përgjithësit, gjithë fëmijët komunikojnë anglisht, mm -hmm. rajna fletë anglisht shumë mirë, mm -hmm. ati është prezentuar, sepse dhe prezentimi që bëhet në i ditë posaqme, i shdo konkurenti bëhet në anglisht, edhe për para juristë nërkomtare që të pyet, dhe kërkon të dime shumë për personalitetin e shdo fëmija, për mënyrën se si e prezenton dhe vendin dhe vetën e vetë, edhe këto janë element shumë bukra e që plotsojnë... Sa, e... sa ndimojnë këta fmit këto dhe kompeticionës, sa, sa, sa mundësi u japin e, jash kompeticionit, sepse fundi e fundi kompeticionës nuk është të marrë një qmime dhe të mbajmë si trofe. Sa e ka ndimuar nëse kemi në një rast që e, është përthithur, është tërheqër nga një shtetë është sëfruar një film, një shfaqër, po, një një Po, unë këm... kam në faktë disa model të agjensis mm -hmm. time, disa model të veqërë, kemi për shumë uh, rojë, është Rualmi, është një djallë pizveqar nga mm -hmm. Tirana, i cili është nga më të famshmit në Instagram, me bi 170.000 wow. ndjekës, është shumë famos, a i është shumë i veçantë, ka stil, edhe nëse shikoni rojnë në Instagram, do abiteni dhe tani brendet më të njora në bot, e, e marin një mashë. Sa vjeqë është? 5 vjeqë, 5 vjeqë e gjysëm, wow. 5 edhe, vjeq me 170.000 vje, djekës në Instagram. Në Instagram. Roj. <laughs> Mojë veshtë me 5 vjeq. <laughs> 5 vjeq dhe brendet më të njora Hapja Instagram mos e vodohë, mos dajana. Brendet da. më të një për fëmi, tashmë të gjitha veshjet e tyre i dërgojnë në Shqipëri, engas që roalmi t'i vesh këto veshje, mm -hmm. edhe një kohësisht t'i bëj një marketing shumë të mirë kompanisë dhe kompanija e paguan. Kemi rasin e një dialoshin nga Tetova, i është fitu mm -hmm. e si i spektaklit Miss dhe qil, Mr. Qildën Tetova. A është Ledio, i sili gjithashtu, Ka shumë djekës në Instagram dhe mm -hmm. tashmë është pjesë e një film. Ja, me në ashtë në përindi besu Instagram, mese nuk besu se... po sigurisht, se... sigurisht, pa, pa, a, a, nuk, nuk mund të fëmi 5 veqar, 6 veqar, <laughs> gjithmon janë në mbikqyrien e prindive. I ka dhe një rrugë që ndoshta por... nuk do të kishim pra si mundësi nëse nuk do e kishim marë pjesë në këto kompeticione. Kjo er, është idea. Sigurisht, ideja. do thën, ata kanë zbuluar një element veçant në personalitetin e tyre, jo vetëm në aparencen fizike, mm -hmm. mënyra se si silen Uh, për balë kameras, aparatit kuptoj, fotografik pa. dhe kështu që... Në ka bërë të ndje më të lishëm uh, që në më është të vogël. Bërë, ajë nëse kemi pak kështu, është pak e urtë më të këtë më. Violiniste më? A? Këto violiniste të shu janë flasë me muzikë. Ja. Rajna, ti mund në të regosh ditë shka për vetën tënde, e okay, sa kohë keqë merësh me violinën, sepse në kemi ardhë pikërish për atë violinën, violinën tënde, që publiku po në gjojë qisë... Po do të kështë e pasur, për në do e marim, do të gjithë e Rajnën të abini një ditë shka speciale për neve, me rast festash. Mirë, Rajna Rain, uh, dhe Albana, uh, së fund një pra, nuk e di, uh, kompeticion është i hapur për personat të cilat duan të... Uh, sigurisht, uh, Golden Star Kids është i hapur për gjithë fëmijet, nga që dëshirojnë të bëjmë pjesë e kësaj gare, nga data 3, djeri në 8 prill në Antalya në Turqi, mm -hmm. në një vënd të mreku lueshën, ku surpriza do t'jen të shumëta. Pra shumë ka mundësi akoma që të po, t'jetë konkurent? Po, sigurisë se jemi ende në kohë, jemi, mm -hmm. jemi ende në kohë, për të pranuar edhe konkurent të tjerë. Pani unë do marë princeshën në mbyllje e sipër, mm -hmm. Nuk do të, të martë ju, Alba, do martë princeshën. Po, sigurisht, po. Do martë princesë në të nga foli, pak me kranin tonë se kemi një gocë shumë të bukur. Sigurisht që dhe emocionet bëjnë të vetën edhe sekund, për Rajnën, ajo ka emocionet. Një, një sekundi do bësht një... Po ta këshe par pak daja janë në shparë, do ta këshe kuptuar se si sfilohet. <gjë> ja, kalon një rëmulak. Ja dhe goca. Edhe bëjmë një kështu, sa bukur. Rajna, të përqë pak mëj. Nuk fletë mëj, nuk fletë fare. Ok, shkëm në publicitet, dhe i takojmë pas pak, Albana, shumë falim derit. <truhke> falim derit.